Talebanët në Afganistan thonë se kanë kryer një sulm me raketa ndaj qindra depozitave të naftës jashtë kryeqytetit Kabul. Raporti nga policia thotë se situata është ende e paqartë, nëse ka viktima ose jo. Cisternat po transportonin karburant për forcat e NATO-s dhe ishin të parkuara në kohën e sulmit. Një zyrtar afgan i sigurisë tha se të paktën 400 depozita me karburant morën flak në periferi të Kabulit. Autoritetet vendase tregojnë se numri i cisternave të shkatruara shkon në disa qindra dhe se policia po heton ende shkakun e zjarrit. Në një deklaratë, zëdhënësi i talebanëve Zabitullah Mujahid tha se objektivi i tyre ishte realizuar me përpikmëri. Ndërsa sulmi ndaj cisternave të NATO-s janë të zakonshme në Pakistan, gjatë viteve të fundit korrespondentët thonë se kanë qenë më të rralla në Afganistan. Të mërkurë, një terrorist vrau të paktën 8 oficerë ushtarak në një sulm mbi një autobus të forcave ajrore në Kabul. Afganët janë ende duke pritur rezultatet e një votimi të mbajtur në qershor për të caktuar pasuesin e presidentit Hamid Karzai. Komisioni zgjedhor i Afganistanit është vënuar në nxjerrjen e rezultateve paraprake dhe gjendet vazhdimisht mes akuzave për mashtrim dhe fshehje votash të bëra nga kandidatët rival. Gati 1 milion vota janë duke u rinumëruar dhe të dy kandidatët, ish-ministri i jashtëm Abdullah Abdullah dhe ish-ministri i financave Ashraf Ghani, pranojnë se ka pasur parregullsi në procesin zgjedhor.